Trazirat vijuan për të gjashtën natë radhazi në kryeqytetin suedez Stockholm, pavarësisht shtimit të numrit të policëve të trajnuar që erdhën nga qytete si Göteborg dhe Malmö, që janë përballur me protesta vitet e fundit. Në periferitë e varfra të qytetit të banuara kryesisht nga emigrantë, ju vu zjarri disa automjeteve, ndonse raportohet se kanë qenë më të pakta krahasuar me ditët e shkuara. Për herë të parë, përleshet ushtrim për tej kryeqytetit ku grupe të rinj të maskuar dogjën makina dhe ndërtesa në orë bro dhe sot dertalje. Ata qelluan me gur forcat e rendit dhe një policë mbeti i plagosur lehtë nga një shishe qelqi. Shtetet e Bashkuara dhe Britania paralajmëruan qytetarët e tyre të shmangin zonat problematike dhe të qëndrojnë larg vendeve me grumbullime njerëzish në periferitë e Stockholmit. Trazirat e nisura në Hasby u shkaktuan nga vdekja e një të moshuar një javë më parë, që kërcënoi të vriste një policë me hanxhar. Trazirat janë përgjigje ndaj diskriminimit dhe nivelit të lartë të papunësisë në këto zona.